Thori dhe Loki. Mitologjia norvegjeze fillon që me fillimin e kozmosit. Para kësaj, nuk kishte asgjë, as tokë, as yje dhe as qiej, vetëm mjegull dhe zjarr. Dhe midis tyre, akullnajat e mëdha. Dhe kur akullnajat arritën në vendin e zjarrit, akulli filloi të shkrihej, dhe në ujin e shkrirë u shfaq jeta, bota dhe përalla. Përalla për perëndit, perëndeshat dhe botën e Asgardit, ku jetonin perëndit të quajtura Esir. Edhe pse ka shumë perëndi në mitologjinë norvegjeze, nuk ka asnjë si Odini, më i larti dhe më i vjetri nga të gjithë perëndit. Djali i tij Thor ishte zoti i vetëtimave. Ai ishte i fortë dhe i madh. Ishte më i fortë nga të gjithë perëndit. Ai ishte gjithashtu dashamirës dhe i sjellshëm, ndryshe nga shumë perëndit të tjerë. Me siguri ndryshe nga Loki, zoti i të ligës, babai i përbindshave, shkaktari i problemeve dhe i shumë telasheve. E bukur Asif, Thori i do shumë flokët të tua. Pyes veten se çfarë do të ndodh kur ta marr vesh se. Jo. Gruaja ime. Çfarë ka ndodhur? Hë? Oh, jo. U zgjova dhe nuk e di se si, por ai ka për ta paguar. Kush? Por Thori ishte nisur tashmë. Loki! Çfarë? Ha? Pse e bëra atë gjë? Por çfarë ke fjalën kështu? Për flokët e gruas sime, flokët e saj të bukur dhe të artë. E po, unë nuk bëra gjë. Mjaft! Ktheja flokët sërish në vend. E po, kjo është e pamundur, por ajo ama mund të mbaj një kapele. Ajo nuk do të mbaj. Më dëgjo me kujdes, piri Lofejt. Nëse nuk i kthen Sifit flokët deri nesër në perëndim, atëherë të jap fjalën se do të të thyej çdo kocë që ke në trup. Dhe me këtë ultimatum, Thori lëshoi një stuhi të fort, aq sa i tmerroi Lokin. Më duket se e prova pak këtë herë. Ky është fundi për mua, se unë nuk mund të prit pak. E gjeta. Dhe në mendjen e ligë të Lokit, lindi një ide. Gjugjat, po, vetëm ata mund të më ndihmojnë tani. Dhe krijuesi i telasheve shkoi në tokën e gjugjave, të cilët ishin zejtarët më të mirë në të gjithë botën. Në fillim, ai shkoi në punishte nëntokësore të tre gjugjave, të njohur si Bijtë e Ivaldit. Përshëndetje, Bijtë e Ivaldit. Kam dëgjuar se jeni zejtar të shkëlqyer. Por, kanë dalë disa fjalë të fundmi, se Broku dhe Eitri janë zejtarët më të mdhenjë gjuxh deri më sot. Gënjeshtra, çfarë do që të bëjnë ata, ne e bëjmë më mirë. Ashtu thua. Atëherë ka ardhur koha që ta tregoni. Tre thesare. Tre thesare që do t'ju marrin mendjen. Perëndite e Sirit do t'a gjykojnë se cilët janë më të mirët. Por, njëri prej thesareve duhet të jenë flokë. Flokë të bukur dhe të artë. Sin su pulle. Më falni. Buk me djatë. Do të thotë se është e thjesht. Ne mund ta bëjmë atë. Mirë pra, në rregull. Gjithë të mirat. Nëse mendoni se Loki kishte mbaruar punë, atëherë keni akoma për të mësuar për keqbërësin, sepse ai nuk u kthye në Asgard. Por shkoi për te malit për të parë një xhuxh të quajtur Brok, i cili punonte me të vëllain e tij Eltri në një punishtë. Loki, çfarë po bën këtu ti? Djemtë i Valdit po bëjnë tre thesare për perëndit e Asgardit. Dhe ata po të sfidojnë ty dhe vëllain tënd Eitri. Por Bruku dhe Eltri nuk ishin budallënj.
Ata e ndjen se Loki kishte diçka në mendje. Loki, në fakt të njoj mirë se kush je. Jam i sigurt se ke gisht ti këtu dhe rrezikoj diçka personale e jotja. Po më akuzoni, po më akuzoni. Unë ju sjell lajme dhe ju më akuzoni mua. Mirë pra, unë do t'iki. Print Bank, në rregull, ne do të marrim pjesë. Por ta bëjmë dhe personale. Mirë Loki. Dhe kështu Broku propozoi që nëse do të fitonin konkursin, ata do të merrnin kokën e Lokit, makinën e tij të mendimit, me të cilën ata do të ndërtonin një pajisje të mrekullueshme. Loki buzëqeshi, por nuk po buzëqeshte nga brenda. Shumë mirë. Shihemi nesër në Asgard. Loki u largua, por jo vërtet, sepse ai ishte i shqetësuar, dhe pse jo? Koka e tij ishte në rrezik krejt papritur. Ai u kthye në formën e një mushkonje. Ndërsa Brok dhe Eitri filluan punën. Ti puno shakullin, Brok. Më duhet i nxehtë. Shumë i nxehtë. Mos u ndal, pavarësisht të gjithave. Për ndryshe thesarët do të shkatërrohen. Të kuptova. Eitri filloi të punonte një blok floriri, ndërsa Broku pomponte. Ndërkohë, Loki mushkonja e pickoi Broku në krah, por ai nuk lëvizi nga vendi. Loki e bëri përsëri, por Broku vazhdoi të punonte me shakull. Kur pas e po i sosej durimi, Loki e tumboi në qafë. Ai e lëshoi litarin. Jo! Paktën kam kokën time të sigurt. I kënaqur, Loki u kthye në Asgard. Tani gjithçka që duhej të bënte ishte të priste ditën tjetër. Të nesërmen, tre perënditë, Odin, Thor dhe perëndia e korjes së verës, Frej, u ulën në fronet e tyre. Ata duhej të gjykonin thesaret. Loki pa Brokun i cili po qëndronte me kokën ulur dhe buzëqeshi. Bite i Valdit shkuan të parë. Së pari ata i paraqitën Odinit një shtisë të quajtur Gungnir, e cila mund të depërtonte kudo dhe të mos e humbiste kur shenjën. Odini ishte i kënaqur sepse ai kishte në fund të fundit vetëm një sy dhe shënjestra e tij nuk ishte e përsosur. Pastaj, ata i paraqitën flokët e ardhë të bërë prej ari të vërtet, Thorit. Dhe Sifi ishte aq shumë e lumturuar sa donte t'i merrte. Ujvara e ardhë i përshtatej në perfeksion, saqë dukej më mirë se më parë. Thori ishte i kënaqur. Loki ishte i lumtur. Dhe në fund, kjo është për ty. Frej e pa robën e palosur, jo shumë i kënaqur. Një robë më ndafshi? Po, por kur ta shpalosni, do të zbuloni se është një anije e quajtur Skit Bladnir. Gjithmonë do të fryjë erë kudo që ajo të shkojë. Dhe megjithëse është ania më e madhe në të gjithë botën, gjithmonë mund ta palosësh si një robë dhe ta vendosësh në xhep. Frej mbeti i mahnitur. Wow, e mrekullueshme. Loki u lehtësua. Ai e dinte që Broku nuk mund t'i tejkalonte dhuratat nga bite i Valdit. Pastaj erdhi radha e Brokut. Ai i paraqiti një unaz krahu të artë Odinit, e cila çdo natë të nëntë do të prodhonte 8 unaza krahu të arta me të njëjtën bukuri. Pastaj, a i pa drejt Frejt dhe zbuloj një derë të madhë me lëkur prej Ari. Ky është një derë që vëllai im e bëri që të tërhiqë një qerën tuaj. Do të vrapoj në për qiell më shpejt se kali më i shpejt. Dhe lëkura e ti e artë do të ndriçoj rrugën tuaj edhe në netët më të erta. Frejt duke i habitur, por Loki e dinte që ania e palosur ishte pa dyshim fituesi. Derisa Broku nxori një çekiç që e kishte mbuluar me një copë dhe ja paraqiti atë Thorit. Doreza është pak e shkurtër. Po, është i gjithë i faji im. Pa punoja me shakullin dhe pa pritur më hutoi një mushkonjë. Por para se ta hidhni, më lini t'ju them se çfarë bën ky çekiç unik. Po të dëgjoj me vëmendje.
I quhet Mjolnir, krijuesi i rrufeve. Është i pathyeshëm. Nuk ka rëndësi sa fort i godisni gjërat. Gjithmonë do të mbetet i padëmtuar. Kjo tërhoqi vëmendjen e Thorit. Ai kishte thyer shumë shpata dhe çekiç gjatë viteve, duke goditur gjëra me to. Me këtë çekiç nuk do dilni asnjëherë, hoq. Dhe ja dhe veçantia e tij. Pavarësisht sa fort juani ose sa larg e hidhni atë, ai gjithmonë kthehet në dorën tuaj. Thori i fuqishëm u habit sa skamë, aq shumë sa u ngrit dhe duar trokiti fort. Vetëtima e tij bëri jehon nëpër Asgard, ndërsa Loki mbeti me gojë hapur. Unë them se kjo është durata më e bukur. Do të ndihmoj të ruajmë Asgardin nga gjithë gjigantët e Frostit. Ashtu është, baba. Jo vetëm nga gjigantët e Frostit, por edhe nga armiqtë tanë më të ligjë. Jam dakord. Edhe për mua kjo është durata më e mirë. Por... Mirë pra, Loki. Tani, si që dhe fjallën, unë do ta marrë kokën. Eitri do të gëzohet shumë. Loki u mendua pak dhe pastaj tha: ti hun ta kesh atë, vetëm nëse arrin të më kapësh mua. Theu këtu, mashtrues. Çfarë po ndodh? Broku i tregoi gjithçka Odinit dhe më pas u kthye nga Thori. O perëndije vetëtimës, a nuk mund ta kapni? Në fakt nuk duhet. Ai është si i familjes. Por unë dua vërtet ta përdor këtë çekiç. Thorit nuk ju desh shumë kohë që ta sillte përsëri Lokin, i cili po shikonte gjithin atë. Nëse ke bërë një marrëveshje, duhet ta respektosh. Po, në rregull. Kërkoj falje. I pranoj faljet. Bark, mund të... Por... Çfarë ka? Si që ram dakord, broku mund të ketë kokën time, por s'mund të më prek qafën, sepse në marveshje i premtova kokën, vetëm kokën. A i ka të drejtë. Nuk keni të drejtë i prisni qafën. Por, është e pamundur që... Loki duke i kënaqur, ndërsa broku i mërzitur. E po, me që është kështu, unë sugjeroj. Broku i përshpëriti diçka në vesh Odinit. Më pëlqen. Është e drejtë, bëje. Çfarë të bëj? Unë të kam mbyllur gojën. Tani ajo koka jote mund të mendoj sa të doj, por nuk do të mund të flasësh dot. Jo për disa ditë. Në këtë mënyrë unë mund të kem kokën tënde. Pasi tha këtë, broku u largua i lumtur dhe Loki u lëriti, por më kot, sepse për Lokin dhimbja e të mos qenit në gjendje të fliste ishte më e fortë se çdo dhimbje tjetër në botë. Loki, unë doja vetëm flokët e Sifit, por ti më ndihmove të kem edhe këtë armë fantastike. Faleminderit. Pra, siç e shihni, të gjithë perëndit morën thesaret e tyre më të mëdha për fajin e Lokit. Edhe çekiçi i Thorit ishte faji i tij. A mund ta besoni këtë? Por ajo që ndodhi, ndodhi. Fundja kështu ishte Loki. Djallëzor dhe dinam. Por më shumë se ç'duhet i sigurt. Dhe besimi i tepërt gjithmonë na mbyt në detin e realitetit.